Mba se ungut që përveç nga liderët në Kosovë të jetë para edhe nga ta botror. Presidentja Vjosa Osmani, me të filluar ditën e mërkur, që i urim në adres të presidentit të ri të shteteve të bashkuara të Amerikës, Donald Trump. Bile këtë fitore, Osmani i auroi homologut edhe me këtë fotografi disi të personalizuar, teksa tha se me zipret të punoj me administratën e re për të theluar motej, lidhjen unike dhe aliancën strategjike. Për diçka të tillë ishte zotuar edhe një ditë para zgjedhjeve, anise nuk mban të anë. Ne do të vazhdojmë bashkëpunimin me këdo që zgjedhet, me rëndësi është që shtetet e bashkuarat e Amerikës vazhdojnë të jenë lider të botës së lirë. Ka mesdita urim me dëshirën për të punuar me presidentin e ri për progres e paqe, qoi edhe kryeministri i vendit Albin Kurti. Vetë se ky një javë më parë me arsyetimin se tash është kryeministër, nguroi të mbaj anë për kandidatët. Nuk do të kisha bë tash gjimnastikën cerebrale të hipotezave mbi hipotezat, se nëse fiton ky e nëse ai kur të fiton, që s'po di ma fiton, a e zgjedh këtë tjetrin që s'po di ma zgjedh. Pas Kurtit edhe kryekuvendari Glauk Konjufca e uroi Trumpin, duke thënë se është i bindur që bashk do t'i shtyhen përpara vlerat, synimet e interesat e përbashkëta. E më të hershëm me përgëzime ishin opozitarët kosovar. Memli Krasniqi i PDK-s ato e bëri duke e përmendur rolin e SBA-s në rrugtimin e Kosovës drejt lirisë, shtetformimit dhe shtet ndërtimit. Derisa kandidati i PDK-s për kryeministër Bedri Hamza u lut që Zoti ta bekojë Amerikën dhe miqësinë e përhershme me Kosovën. E për kreun e LDK-s Lumir Abdigjiku, pa SBA-t, ecja Kosovës si shtet i ri e në konsolidim ndërkombëtar është e pamundur, andaj në qeverinë e ardhshme, siç tha, këto lidhje do të rikuperohen. Më personal se kryetari, urimin për Donald Trump e pati ish kryeministri Abdullah Hoti, që shoqëroi me fotografinë e takimit të 4 shtatorit 2020 në zyrën ovale të shtëpisë së bardhë. Kësi foto nuk pati, por kryetari i AAK-s Ramush Haradinaj kujtoi që nën udhëheqjen e presidentit Trump, Kosova u bë me ushtri, e bashkë me Amerikën thas se do të antarësohet tash edhe në NATO.